Të nderuar shikues, mirë se vini në një emision të veçantë në TV Syri. Sot flasim për sportin që bashkon zemrat shqiptare në Zvicër dhe në Kosovë. Dhe muna me thonë gjitha trujet shqiptare. Sporti është ai që na bën bashk shumë herë, po këtë herë është diçka më e veçantë sepse Unioni i klubeve të futbollit këtu në Zvicër, klubet të futbollit shqiptare. Në gjithsesi do të diskutojmë këtu me të ftuarit. Me ne në studio është kryetari i Unionit të klubeve të futbollit shqiptar këtu në Zvicër, zotëri Fethi Demolli, përfaqësues i FC Dardania, zotëri Zyber Pulaj, nën kryetar, dhe Shqipran Gashi nga FC Dardania. Mirë se vini. Mirë se gjeni, faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Na tregoni shkurt për FC Dardanian, ku vepron, si është struktura e klubit? Zotëri Pulaj? Cili është me juniorat të rrisim shkallën A në shkollën e futbollit Dardania, diku afër 300 juniora kemi planën të cilin është edhe me ekipin e femrave që është e mundshme jemi në projekt të punu. Zotëri Gashi, cilat janë synimet tuaja për sezonin 2025-2026 të FC Dardania? Synimet janë sigurt që të ngritemi në ligën e tretë edhe të fillojmë, sidomos të punojmë edhe me juniorët, që të ngritemi edhe të zhvillojmë ata në lidhjen e futbollit. E këtu pranë afër me kam zotëri Fethi Demollin, i cili nuk po lodhet asnjëherë me angazhimet sa i përket sportit shqiptar, përgjithësi këtu, po edhe në Kosovë, është që je duke nejtë në pishohëm gjithë shumë postime që ki bërë, edhe me takime ndryshme. Po mundësh me dhënë mas pari, si e vlerëson një bashkëpunimin me klubet shqiptare këtu në Zvicër? Faleminderit për ftesën që më keni bo. Sot është dy fish kënaqësi jemi. Jemi në televizionin Syri, sponsor general medial tash 4 vjet, po jemi edhe me FC Dardaninë e Bazellit, që është një koqire e turnirit si vjet që do të bëhet 22 në të dielën. Kurse sa i përket pyetjes së parë që më bëne, është një bashkëpunim i jashtëzakonshëm, i shkëlqyeshëm. Domethënë vitet 2018 kur e kam marrë Unionin më dheq, ka pas vështirësi të veta, tash jemi rrugës shumë të mirë dhe çdo vit po shkojmë me projekte të reja dhe me bashkëpunime të shkëlqyeshme me klubet shqiptare që kemi në Zvicër. Ju thatë se keni bashkëpunim të mirë me gjitha klubet, atë pse përgjatë FC Dardania si një koqire e Superkupës Kosovë Diaspor 2025? Po Unioni tash për vitin 2014 ka bërë lëvizje gjatë turnireve në për klube, ka synim për fillimit që çdo vit ta ndroj të shkon të një klub shqiptar i joni, ka shumë arsye mrena. Arsyeja e parë është se përfitojnë klubet shqiptare, pa det prej ushqimeve, prej pjesëve çka i kanë në shitja dite. Edhe është ajo për pjesës tonë që e bojmë, është pjesa qendra në Zvicër bëhet më shumë qendër Zvicrës, për shkak është ma lehtë marrë prej kantonit Sangallës, prej Zhenevës, zakonisht vitetve që është 4 vitet e fundit e kemi majtë në qendër Zvicrës këtu. Çfarë simbolike ka kjo Superkupë? Kjo ka për lidhjen Kosovë Diaspor? Po. Kjo ka simbolikën që nxirret fituesi këtu i klubeve, festa, gjithçka që shkon këtu është nivelin maksimal që e bojmë na, po e ka edhe simbolikën tjetër që luhet për Kupën e Kosovës, domthonë atje në Gjermanive që është maj turnire, është nxjerrë një fitues, këtu do ta nxjerrën fituesin Dillën, kurse në Kosovë kemi FC Prishtinën, fitues të Kupës, edhe do të luajmë ka tetori, dikon do të luajmë për Superkupën Kosovë Diaspor. Kjo fillon tani, kështu vazhdon zinxhiri i Unionit me Federatën Shqiptare të Futbollit në Gjermani dhe Federatën e Kosovës. Po përveç që i të bën gjitha klubet shqiptare në Zvicër, është një festë e madhe, janë gjitha klubet që operojnë dhe kanë luajnë në Zvicër, domthonë kampionat zvicran, e ka edhe jashtë simbolike se kemi edhe rregulloren statusin që do të luajmë mes 3 shteteve, domthonë Federatës Futbollit Kosovës,
ku fitues atje i Kupës të Kosovës është Prishtina, FC Prishtina. Do të luajmë me Nuk ka qenë drita? Jo, është fitues Prishtina si vjet e Kupës. Federata Shqiptare në Gjermani, që është atje FC Kosova e ka marrë Kupën, dhe të shohmi fituesin ton dillën se kush do del në Zvicër të Unioni jon, mande do të luhet me rotacion. Rregullori është që luhet me rotacion, një vit në Kosovë, një vit në Zvicër, një vit në Gjermani. Mirë po kjo jetë më pas se klubet që i kanë punë se janë në kampionat, mundësit edhe ka mundësi edhe ndryshimi. Po merret, si ka qenë? Vitin e kalum është luajt në Gjermani. Në Gjermani është luajt me Ballkani Suarekës, me FC Kosovën atje. Kurse si vjet shpresoj shumë edhe dëshira jam është që të luhet në Zvicër. Superkupa Kosovë Diaspor. Përveçsisht kur mund ndodh kjo? Besoj që ka tetori, në funi shtatorit, fillimi tetorit, kjo varet prej klubeve që marrin pjesë në gara, do të me shiku edhe punët e pjesën e tyre se që shikan punët me klubet e tyre ose me kampionat. Them pak të Zbrigashi, pasi që është i ri në moshë dhe është rritë këtu në Zvicër, apo jo. A mundesh më tregu pak a shumë çfarë rëndësie ka kjo për komunitetin shqiptar? Po edhe komunitetin përgjithësi, po në mas jemi shqiptar dhe është gjithçka të bëjmë me klubet edhe shqiptare. Besoj që ka rëndësi të madhe, sepse kjo është një prej organizimeve dhe prej turnereve që neve na lidh ndërmjet njëri tjetrit, dhe aty është momenti ku na bashkohemi, mundem të shfletojmë kulturën tonë, të shfletojmë të mirat e tona që i kemi si shqiptarë në përgjithësi, po ma rëndësishme prej atyre është që edhe na mund të flasim shqip të gjithë me njëri tjetrin. Po evrej, se po flesim mirë në gjuhën shqipe, domethënë pse një rrit në Zvicër, ajo ka ndihmuar kjo që ju të flisni më mirë gjuhën shqipe apo sigurisht, domethënë kjo pjesë kontakti me shqiptarët, absolut. Po, klube ndryshme sportive të tjera. Unë mendoj ashtu që domethënë komunikimi edhe bashkia që e bëjmë na, kjo pjesa e bashkësisë që e bëjmë ne me njëri tjetrin, edhe festat që i kemi na me njëri tjetrin, po sidomos edhe këto pjesët e turneut, se sporti është një prej gjërave që të mos shumti. Besoj që kjo ka ndikuar shumë edhe në gjuhën time edhe mirëmbajtjen e saj deri në këtë nivel. Mi mbajt edhe kontaktet me edhe kontaktet e vazhdueshme me shqiptar patjetër. Domthonë edhe futbolli përgjithësi është një kontribues për mos asimilim shqiptarëve kudo që Unë mendoj që futbolli është lidhësi më i mirë për komunikim, sidomos edhe për kulturën. Unë pisho që keni veç edhe fanelat FC Dardania, Basel, po shkruan edhe 2007, 02-07-1993. Po edhe Shqiponia. Pse Shqiponia? Kush e përgjeti këta? Kjo datë simbolizon që është formimi i klubit, plot 32 vite të plota dhe amblema Dardanis. Domethënë para 2 vite kemi mbush 30 vite që Dardania. Do të thotë plota janë gjithkohën jam angazhuar në klubin e Dardanis. Prej trajningit të parë që kemi filluar në Santiago ka qenë kohë edhe shi të Rom, kujtosi sot ka qenë rast emocional, kemi qenë shok truve gjithë shqiptarët ka kanë qenë në region, jemi takuar dhe prej asaj dite kemi filluar me klubin e Dardanis. Spaku afër 45 deri në 50 lojtarë kemi qenë në trajningin e parë. Seriozisht ishte shumë interesant diçka. Edhe presët dhe ditë nuk muj me largu ose me lënë thjesht klubin e Dardanis. Si kanë prit Zisranët, kur i keni regjistru, apo mund të thonë si klub edhe në Shqipojnë? Në realitet, vitin e parë kur formu klubi, kemi luajtur interseksion në ekip me emrin tjetër spanjollëve, prej Ligës Fes kemi hyrë në 4-tën. E për fat mirë tani na kanë prënë në klubin e Dardanis. Tani për 2 vite rradhë kemi Ligën e 3-të, aty kemi qëndruar plus 7-8 vite. Edhe për historinë e klubit është shumë interesant, kemi qenë deri interregional.
në ligën interregionale të Zvicrës. Kemi marrë kupën finale, fatkeqësisht kemi humbë ekipin e parë edhe me seniorat. Në realitet tash seriozisht është shumë kënaqësi me thënë për referohet të Dardania ose vjen me lutë turnirët në kombe të ndryshme, ka shumë i të integruar çka ka ndryshuar para viteve të fillimit. A është kjo hera e parë që organizoni një event të tillë në bashkëpunim me Unionin? Në bashkëpunim me Unionin është hera e parë që organizohet një turne, domethënë që kemi bërë kërkesën në mbledhjen e Unionit kur u zgjedh edhe kryetari feti. Dhe molli domethënë atë ditë edhe kemi pasën edhe na kemi diskutuar si kryesi, kemi pas dëshirë të jemi në koqir i këtij turneu, edhe kemi bërë kërkesën edhe me kënaqësi dhe me merit këta na. A ka qenë sfiduese organizimi dhe si janë kushtet në Basel për një event të tillë? Unë besoj që na si kryesi jemi tu e bë punën e mirë dhe të suksesshme që ky turneu më organizu në mënyrë më të mirë. A kanë qenë sfiduese? Sigurisht që po. Domthonë këto turneut nuk janë pa sfida, sepse gjithmonë financa duhet të mbledhen, duhet të grumbullohen të gjitha ato financa për organizimin, për rezervimin e fushave, për rezervimin e ndryshme të referëve e tjera. Domthonë janë angazhime që ai shikuesi ose ai sportdashi që vjen aty nuk i sheh këto, po janë angazhime të mëdha, domthonë janë sfida të mëdha organizimet e tilla, po besoj që do t'ja dalmi. Është program 2 ditore, po. Ne kemi me datën 21 qershor i bjen është turniri tradicional i FC Dardanis, që zakonisht gjithmonë u maj të dielave, por kësaj radhe masi kem pas bashkëpunim me Unionin, u desh na t'i japim përparësi Unionit për organizimin e Superkupës në Basel. Të shtunën e kemi turnirin ton, që është futboll i vogël për sportdashës ton, edhe aty marrin pjesë njerëz apo ekipe prej Shqipërisë, prej Kosovës. Domthonë është kësaj radhe ka qenë sipas asaj që unë e kam bërë përvojën, domthonë ka qenë shumë super për mendimin tim, sepse Sa ekipe kanë konfirmuar pjesëmarrjen? Pjesëmarrjen e kemi të konfirmuar aktualisht prej 22 ekipeve. Si thash, turnir të vogël, domthonë 5+1 apo 5+1, po. Domthonë që si thash marrin pjesë ekipe prej Kosovës, prej Shqipërisë, po prej Francës edhe Gjermanisë edhe zakonisht. Përfshin edhe pjesë kulturore? Po, ka edhe program kulturor, domethënë si ajo muzikë live në gjatë pauzës, po ka edhe ushqim tradicional, domthonë që organizohet aty prej sponsorit ton. Domthonë sigurisht që ka pjesë të kulturës, sepse ajo na simbolizon neve aty. Të më thonë pasit shumë punë. Kemi shumë punë. Edhe puna paguhet besoj në futboll. Po, sigurisht që paguhet, si po ne të ardhar që vinë edhe që hyjnë atë ditë, domethënë shkojnë gjithë në klubin. Tash na gjithë që punojmë vullnetarisht në klub, edhe domethënë ju s'paguni, nuk keni rrugë. Jo. E bëni vetëm me vullnet të mirë. E bëjmë vetëm me vullnet të mirë edhe me dashurinë ndaj sportit apo futbollit. Me nën kryetari? Po i njëjti punë është gjithë kemi qenë me majtë kulturën, kombin e gjuhës shqiptare, prej të veçve të në moshën e vjetër, edhe sot që mundohemi gjithë herë të mbledhim kombin, të arrujmë unitetin shqiptar, të bashkojmë gjitha forcat që gjiten në region. Domthonë gjithë këto vite dhe gjithçka është bë vullnetarisht, pa përfitimin personale, për vetëm klubit. Spaku që 18 vite që mirëm me referim, aktiv në federatë, edhe kemi shkollën e juniorave, që i bjerë për shembull me DE ose EFA TOSA që e thënë në Kosovë, ato është në mënyrë humanitare për falas. Aty i përket edhe të 50+ që e veteranët ose plesht gjenerata e 93-shës që lynë, dhe aty kemi falas që e bëjnë në mënyrë humanitare. Interesant për mua. Megjithatë ju duhet me punu diçka tjetër, më merr keni familje besoj edhe ju, edhe nuk keni as të lehtë. Po tash kur ta don
puna, sakrifica, mundi gjithçka paguhet kur ki dëshirën për me majtë kombin, Shqiponin është fjala me lidhë gjithë kulturën me majtë se humbje kohës, në fund ja vlen që se ke suksese, me majtë fëmijët, me afru gjitha kushtet me ja plesu, me fëmijët në punu, është seriozisht është kohë e kënaqshme. Edhe pse humbi shkollën në fund nuk është dështim. Me fëmijët kënaqur kur e bën Shqiponin amblemën që e luajnë është seriozisht kënaqësi. Edhe pse humbi shkollën, aty ja vlen në fund i fundit. Do më thonë, ju si që prezentoni në një mënyrë që bëni edhe ftesë shqiptarëve që jetojnë dhe veprojnë këtu në për diasporë në ardhë, të shtunën dhe të diellin? E kisha lutë gjithë mërgatën që janë në regionin Basel, Baseland, Lora, Francë që mi afër kufinit të gjithë në bashkëngjitjen në turnirin e Dardanisë që është ditor, shtunë e Dardanisë dhe Kupa e njëri tjetër. Janë të mirëseardhur të gjithë që kanë kohë dhe mundësi. Faleminderit, edhe unë i bëj thirrje kudo që janë shqiptarët të vinë dhe të shohin se na do të jemi ato patjetër. Nuk ne lëshojmë këtë event të mrekullueshëm, këtë organizim. Duke marrë parasysh se kemi përcjell çdo vit dhe e dim se ka qenë gjithmonë bukur, ka shku gjithçka në rregull dhe ka qenë interesant. Kemi pas vizitorë nga shumë vende, mund të thonë troje shqiptare, po edhe nga diaspora. Tash e kemi dikant të veçantë që mundet me ardhë që merr pjesë javëlimit cik. Ne kemi qenë çdo vit në kësi lloj turniri dhe kemi vrejtur dhe shumë fytyra publike dhe fytyra të rëndësishme që kanë marrë pjesë në këtë turnir. Po për këtë vit, a do të marrin prapë, a keni bërë ftesa, apo të vinë, apo kanë të konfirmuar pjesëmarrjen? Po përveç publikit shkëlqyshëm që kemi ditë aty, përveç shumë sportistëve eminent që janë boksere, sportistë, futbollistë tjerë, kanë ftesa si zakonisht edhe Federata e Kosovës, që ka konfirmu pjesëmarrjen Agim Ademi, kryetari i Federatës së Kosovës, e ka konfirmu pjesëmarrjen edhe drejtori i departamentit për diasporë, është Elis Badalli, 3 ambasadat tona, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni e Veriut, e shumë safer tjerë që besoj që atë ditë ka me konë shumë mirë dhe unë e di që kem një kohë të mirë atë ditë, po edhe me kësi njerëz, kësi bashkëpunëtor tonë të klubeve, si që janë sot FC Dardania, besoj që kina me ja dalë që është mas mirë. A keni mesazh për sportdashtit shqiptarë këtë në Zvicër? Mesazhi i shkëlqym më dha edhe më herët prej FC Dardanisë përfaqësuesve tyne që tha jemi punojmë vullnetarisht nëpër klube, unë e di shumë se për shkak kontakteve që i kam me secilin klub, unë e di që dikun 80-90% e klubeve punojnë vullnetarisht. Ky është njëri prej mesazheve më të mira që i bëhet sportit ton, që nuk ngajnë ato egot e tyre personale, po e japin gjithë shpirtin për këtë rini që kemi këtu, edhe paratë dhe bashkëpunimi është i shkëlqyshëm edhe punët janë shumë atleta për me arti këtu ku jemi artë. Pas që jemi të mesazh kisha pas shef Menia dhe zotrin Gashi dhe Pulajt na thonë një mesazh për sportdashtit shqiptarë që dhe jetojnë dhe veprojnë këtu në Zvicër, po në përgjithësi në diasporë. Absolut, unë mendoj edhe kisha dhënë mesazhin që të mbështeten klubet padyshim, kështu që është e rëndësishme të mbështeten, po thuajse edhe ata që kanë vullnet edhe dojnë sportin, sidomos futbollin në këtë rast, edhe pse jo t'ju bashkangjitën edhe klubet të ndihmojnë me ndihmët e tyre që kanë jo vetëm me të holla, po ka nevojë edhe për trener, për shembull, ka nevojë edhe për ata që i rrinë brapa apo edhe shishet e ujit që i bajnë, kupton. Mund që edhe që i mbushin, kështu që unë kisha thonë edhe ju kisha bo apel të gjithë ata që kanë mundësi të ndihmojnë. Ata që dojnë mundën në orat veç mundën më angazhu në Dardania, po kudo që asje është me rëndësishme që të angazhohen për mendimin tem, sepse në përkraje të klubeve shqiptare. Në përkraje të klubeve, po sidomos në përkraje të simbolit tonë që kemi 2 krenarë që është mbi gjitha. Po, zotri Pula, ju, a keni mesazh si një sportist i ka më shumë, domethënë prej Kosovë ku keni marrë pjesë ashtu në 32 vitin në FC Dardania? Pikëspari do të them i kisha lutë të gjithë prindërit që janë në diasporë mërgatës juniorat,
ishte mirë që t'i binë të Dardania pa marrë parasysh sa moshe ka. Se futbollistët kanë mundësi shumë që referojnë në region, ka lita shumë talenta, janë shumë shpirtnak, ama sporti seriozisht është diçka shumë e kënaqshme pas me marrë pjesë në angazhime të ndryshme. Se dyrët e hapura janë të qillë që do një ndërsim trajner çdo aspekt që i takon. Kohëve të fundit është duke folur se mos këtu në Zvicër se po bëhen shkelja, po më thonë, ma mi me thonë, po të një jo korrekt me futbollistët shqiptarë këtu në Zvicër. Apo i toni ju, apo të vetëm një fjalë gojdhënash, apo siç më thonë ma ndryshe. Nga ana ime unë mendoj që jo gjithmonë, po ka prej aty me ka njëherë edhe jo mirësjellje të prindërve ndaj disa gjërave, po është e rëndësishme që... Rasti i fundit që ndodhi edhe këtu në Shotland, po, në se... vitin e referit. Ato janë, futbolli është sport emocional, ato gjëra munden edhe me ndodhë. Normal, duhet të ndodhin, po munden edhe me ndodhë. Sepse tu e ditë edhe tu e njoh sportin vetë, tu qenë trajner edhe vetë, ka momente që ti emocionalisht shpërthen nga njëherë. Kështu që... Arsyeja pse shqiptarët po arrin në futboll është se ata duhet të japin edhe një herë më shumë se zvicranët apo se në dikush në nacionalitet tjetër. A është kjo vërtet? Mundet e pjesërisht me kone vërtet, po shqiptarët janë gjithmonë ma shpërthys, kudo që tjetë, domethënë gjithmonë duhet me dhonë maksimumin edhe është vullneti i tyre domethënë që ta japin maksimumin dhe ta tregojnë veten, sepse është pjesë e egos tonë ku na kemi dëshirë të tregohemi më shumë ti. Po unë atë pjesë që a shkelën të drejtat e tynëve, unë nuk mendoj ashtu për arsye se kam biseda të... A bëhet vlerësimi korrekt? Unë mendoj që po, sepse derisa në përshtyc punkte të ndryshme prej 5 lojtarëve që duhet të zgjedhen, janë ndoshta prej tynëve 3 që janë shqiptarë, kështu që besoj që nuk ka shkelje. Bëtë FC Dardania ndoshta jo, po në klube tjera kam dëgjuar. Sa i përket juniorëve të klubit tonë, 3 lojtarë kanë qenë për shkollës së futbollit Dardania të FC Bazeli. Më fati s'ka prit që me mujt në vazhdu djete U21. Tërët ishte konkurrente ma madhe, fati nuk ishte mi për tjilë, dhe kanë ngellë të ne apet. Ju zotëri Demulli. Gjithë shka që jetohet edhe bëhet, sidomos në komunitete ose në futbol ose dikun, ka garë, ka angazhime, ka grupe, ka gjithë shka, është normale, jo veç në Zvicër, po gjithë konë, në për futbol, në për këto ndodhin, po me punë, me angazhim të cilit, ja del që kemi rastet e klube, është lojtarëve tonë që janë Gjeda Shaqiri, Gjaka, krejt që deri në fund të karrierës janë me reprezentacion Zvicrës, kështu që na kemi bashkëpunim të shkëlqyeshëm, kushtet janë gjitha, do të punë. E keni bo ftesën Shaqiri dhe Gjakën se të vinë të marrin pjesë këtë vend? Ftesat... Vetë se besoj se ata janë tash dikun e pushimit. Ftesat i kanë çdo herë i kanë ftesat, po te ta është pak ma ndryshe se kur janë të lirë është ma ndryshe, po ata i kanë edhe angazhime tjera, shtesë. Kështu që në momentin kur janë të lirë ata edhe konfirmojnë pjesëmarrjen edhe baba i Gjakës edhe tjertë janë gjithë të ftuar. Pjesë e historisë të FC Dardanis, ku vetë Rakip Gjaka është edhe themelusi i Dardanis. Domthonë ka qenë që në fillimin, në themelimin të Dardanis, ka qenë pjesë e saj. A jeni të gatshëm për 22 qershor? Po, na jemi të gatshëm si gjithmonë, i kemi kry punë tona, që na takojnë, sigurisht në bashkëpunim ngushtë me klubin e Koqir, FC Dardania në këtë rast Bazeli. Në thonë gjithë shka është gati? Gjithë shka është gati. Mesdhije publike për komunitetin shqiptar këtu në Zvicër, direkte. Unë nuk kam dyshim. 22 qershor, datën e tregua, tash më tregoj ti orën, kur fillon dhe ku mbaron. Unë nuk kam... Nëse mbaron, unë me festa vazhdon. Unë nuk kam dyshim se çdo herë na kanë përkrahë, sidomos këto 4 vitet e fundit kem pas shumë safere, shumë njerëz që kanë ardhur me pa lojën, me pa turnirin. Më mirë është që është një ditë e mirë, që pashun në momentin kur është dita e mirë në futboll, koha është e mirë, atëherë gjithçka
shkon ashtu që është duhet mas mirë. Unë i ftoj gjithë, le të marrin pjesë atë ditë, është një frymë një frymë shqiptare, ka me pas edhe aktivitete tjera përveç futbollit, kemi edhe organizime tjera, kështu që një pjesë e tyre jesë në surprizë për atë ditë, ka me thonë diçka shumë e bukur. Kryesuria me ëmbël me pi ka edhe aktivitete kulturore. Po, besoj se po. Se drejtura jo një thirrje direkte për komunitetin shqiptar, të kështu diçka direkt, një thonë fjalë që ki pas që me thonë deri tash. Ju kisha lutë të gjithë kombit tonë shqiptar, pa marrë parasysh në region që janë me të vërtet të tjetë kënaqësi ditën e diel të marrësh pjesë ose të referon pak ose të lunë në atë ambient bukur me 12 ekipe të kombit shqiptar që në bashkon gjitha trojat, besoj që do të kalojnë mirë me në suksese. Së dërgash ju? Thirrje të gjithëve që të mbështetën në 2 ditë tona që i kemi në organizim të futbollit, si ato të voglit me 21 qershor dhe ato me 22 qershor, ku presin surpriza të ndryshme, pjesë kulturore, aktivitete kulturore etj. A ka ndonjë pyetje që kam harruar jo po? Jo, vetëm që është fondi, për një falënderim të shkurt që se bën, kryesinë e Unionit patjetër, për një punë të jashtëzakonshme që kanë bërë prej sekretarit e nënkryetarit edhe anëtarëve të kryesisë të re që i kemi si vjet, me kryesinë e re, edhe besoj që me angazhimin e bashkëpunimin edhe Dardanis Bazellit, do të na shkojnë punë shumë mirë, edhe për herave tjera. Kjo është edhe një reklam e mirë për FC Dardania, që se organizoni mirë dhe shkon siç duhet. Në fund ta kemi pasur një fest dhe një diçka, se ne shqiptarët kemi çfarë me festu ka pak. Unë e di që ka një organizim prej FC Dardaniës, atë natë është edhe një darkë mas lojës, përveç gjatë ditës që kemi tankuar në ushqim, është edhe një darkë e përbashkët me FC Dardaninë edhe musafert që i kemi ma special fëtu. Nëse nuk keni diçka me shtu, kishëm për mbyllur, edhe pse me folë për futbollin, po edhe për shqiptarët, edhe për FC Dardania, Unionin e klubeve të futbollit shqiptar këtu në Zvicër, ka shumë, po lojmë me kaq për shkak se të dielën ju pret ju një punë, po edhe neve një punë e madhe. Faleminderit shumë për ftesën, për Unionin ka shumë me fol, po kemi folë edhe herave tjera, po kësaj here u angazhu më shumë rreth turnirit, pjesës turnirit. Faleminderit për ju. Do të rrigosh ju? Keni diçka? Unë veç kisha falenderu të gjithë edhe sidomos edhe kryetarin e Unionit për mundësinë që na ka dhënë si FC Dardani. Ju si nën kryetar? Edhe unë në tim personal dhe në të gjithë shokëve shoqërisë që kanë qenë kryetar, antar, thjerë gjithë Dardanis pa dallime personale, përshëndes të gjithë në angazhimet individuale që kanë pasur në mënyra ndryshme dhe kryesinë e Unionit që ne kanë bërë të mundshme për pjesëmarrjen në organizimin e turnirit. Nga TV-syri që ne ka dhënë mundësinë dhe hapjen e TV-syri është i hapur për komunitetin shqiptar kudo që gjendet, po edhe sidomos për sportistët e kena një gjësi të veçantë. Faleminderit shumë për kohën dhe mundin që keni qenë sot në arë këtu me prezantu punën, pika të shkurtër sepse di që ka edhe më shumë, po na do të jemi të dielën. Shikues të nderuar, faleminderit shumë për vëmendjen dhe shihemi me 22 qershor të FC Dardania në Basel, adresën dhe gjëra tjera mund t'i gjeni tek faqja apo në rrjetet sociale të TV-syri. Për informatat edhe të klubi, të Unioni klubi futbollit shqiptar këtu në Zvicër, po edhe të direkt të FC Dardania. Për kuën, si ku adresa, gjithçka është postuar në për rrjetet sociale, në për edhe tek faqja e TV-syrit. Faleminderit shumë dhe deri herën tjetër, miru pafshim.